Rezultati zgjedhjeve presidenciale në SHBA do të ndikojë ndjeshëm në të ardhmen e Kosovës. Me lëvizje kufijsh, tërheqje të trupave amerikane apo vazhdim të status quo-së, analistët thonë se njëri ose tjetri opsion do të jetë në shqyrtim, pavarësisht se kush fiton. Shefi i delegacionit të Bashkimit Evropian në Serbi thotë se BE-ja pret të shohë përparim në themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke shtuar se dialogu duhet të vazhdojë. A i tha se shpejtësia me të cilën Serbia do të antarësot në BE përcaktohet nga reformat. Në fushën e sundimit të ligjit, lufta kundër korrupsionit, si dhe marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit. Tani jemi në një situatë ku kemi disa marrëveshje të arritura nga viti 2013 dhe 2015 dhe marrëveshjen për rrugën normalizimit të marrëdhënieve nga viti i kaluar. Tani është fjala për zbatimin e shumë detyrimeve. Çështjet kryesore në trieste të dyja palët kanë detyrime që duhet të zbatojnë. Ne jemi duke diskutuar në kuadër të dialogut se si të vazhdohet, dhe ky është mesazhi që u kemi përcjellë negociatorëve të dyja paleve. Një nga aspektet kyçe është krijimi i asociacionit. Europianët kanë dhënë një draft të statutit dhe presim që të shikohet progres në themelimin e asociacionit.